mos heshtë. Nëse je viktime dhuna seksuale, ma thuaj me ko. Thirë në numrin 192 dhe raportoj rastin me njëherë në polici. Mos bëj dush, mos i laj dhëmbët, mos i ndro robat, mos u pastro. Në këtë mënyrë, ti do t'i ruash provat thelpsore biologjike të cilat do të ndihmojnë që kryerësi i veprës të sillet përpara drejtësisë. Nëse të nevojitet ndihmë, kontakto zyren për mbrojtjen dhe ndihmën e viktimave në numrin papages 0800 111 12. Për ndihmë juridike falas, thirr papages në numrin 0800 111 777. Ma thuaj me ko. Dhuna seksuale është vepër penale. Fushat e misionit të BE-s për sundimin e ligjit dhe Institutit të Mjekësisë Ligjore të Kosovës.